Kemi bërë fëlliqësirat më të mëdhaja brenda kësaj shtëpie. Ma e ba, jeni krenar për mua. Si ta ndjen ato moment? Ma zemër, amo jam të chillit, o zemër, o zemër, jam të chillit. Mas pari, I'm chilling bro. Mas pari, çele frigoriferin. O Lor, knaqu për zemër se falsiteti këtyne doli o zemër, dej nesër zjo. Çele frigoriferin e thuj. Imagjino dej nesër s'po mundën me u puthë zemër. E një herë mu puthë. Daç mish, daç speca, daç çka doni se ikem. Shijone e mos e më lënë më shku me mshef edhe mishin. Oj zemër, nalu qetësohu kënaqu. Edhe 10 ditë s'kena me konë më Big Brother. Po kënaqem. Kënaqu i shpirt, çka ki. Shiko, jam rreth pishinës, po marr diell me syze. Oj shpirt. Kam një pamje të paparë. Faleminderit guys. Kam një pamje të paparë. Çka i kthen më përgjigje? Edhe po të them, je tu lënë kokrrën e namit. Mua ma çpif. Të dy ju, ma çpifni. Jeni skandal. Mirupafshim. Ma çpif. Po them pra. Leje. Çele frigoriferin drejt Nuk ka gjë më të mirë se injorimi kur do me rrit me të S'ke me po një Frigoriferin përse? Ma për shpirt jam, ma për shpirt jam. A aty do të marri malli shumë Fu, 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 jo, jo, valla, pa, si ka mundësi që s'po s'po boni asi, asi gjest romantik ju mo. Burrë gru jeni edhe ju të deklaru. Burrë gru jashtë, jena. Dashnor, harrova. Burrë gru jashtë, dashnor. Dashnor? Qyq. E, ka jeni, pse s'po... Ma baka, ma baka marrë të kënaqshëm. Pse s'pjap çikës vëmendje, pse s'pjap vëmendje çikës. Ka marrë të dalë me kokën lart. Pse s'ja jap vëmendje çikës, pse s'pe plotëson çikën. Jo, unë e plotësoj çikën. Çfarë plotësumi? A, jo, po, a, ajo ty s'po Pas ka fol Ledioni me vete kur tha lejini mamat e babat, po ka fol me një shurdhe si duket, që nuk dëgjon. Jo, vallai. Vazhdo ti. Ti vazhdo, ti ke vazhdu. Jozi e la, u ndërgjegjësua. Ta dha ty, se njësoje, Jo, vallai zero. njësoje, gocë e Jo, keqe, negative. zero, vallai ta them, si ma keni Çfarë përmendur mua me diskutimesh mira, bëjmë e? bashkë kur jemi Si vetëm ma dhe keni çfarë bën këtu përmendur për me mira, vetëm e? për një situatë. Mirë, Si do të çfarë bën për një përmend situatë, çfarë i bën fytyrës tënde për një situatë, është e frikshme. Ka mbaru shpirt, për 7 ditë ikim te shtëpia, qetëso. Dhe ti kartën e familjarëve. Zhytum pishinë, kënaqu këto ditë, rri me Jozin edhe natën e mirë. Motra jote ta tha goxha butë. Babi im i ra çik më shumë me shpatë. Lej mamin e babin te shtëpia. Ama unë karakter pata, ti përgjigjesha në moment. S'u kamuflova. Ti u fute prapë këtu brenda duke përdorur kartën e familjarëve. Nuk dua t'ia di fare se ç'ke bërtis, po të pyes, po të ngacmoj fare. Edhe kokrrën e namit. Kokrrën e namit. Ignore ke, injorim e ke total. Ciao Mauba. E kamufluar. Pushate, hajde pushate. Pushate fare. Pushoj fare. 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 Mos të dëgjoj fare. Mos të dëgjoj fare. Ç'ta them unë ty? Mos të dëgjoj fare ty. Mos ta dëgjoj zërin. Mos ta dëgjoj zërin. Ti je vetëm fjalë edhe pa. Mos ta dëgjoj zërin më. Zero. Mos ta dëgjoj zërin. Atë gjë që them Mos ta dëgjoj zërin. Tek e tek, po deshe tek e tek. Ja çifte po jo, çifte ndoshti. Jo, çifte. Ja çifte çifte. Jo. Hajde kur doni çifte çifte dhe po e bëjmë. Shikoj po e bëjmë. Te rrethi barit, kush e kap njëri tjetrin me hedh në pishinë. Okej, me një kush pa na diçka pra.